Përshëndetje miq, sot do të tregoj disa nga produktet që më kanë ardhur. Ky është një balsam me jargë mielli. Këtu janë disa provza të produkteve që vjen shampo, kremra apo pastë dhëmbësh. Është krem për celulitin. Janë disa provza për ata persona që nuk duan të marrin me sasi të madhe, mund të marrin me provza për të testuar. Shampo kundër zbokthit. Është një shampo fantastike. Këto produkte të ju qysh me përdorimin e parë e shikoni rezultatin. Ky është një pomat, një krem për dhimbjen e kockat të muskujve. Është super super i mirë për ata që kanë probleme edhe të mëdha për muskujt që i dhëmbin dhe kockat. Ky produkt është shpëtim. Ja ku janë vulat e cilësisë, janë produkte italiane. Ktu janë disa vajra për masazhe, për ato që janë qendra masazhe i kuptojnë shumë mirë, që janë vërtet produkte që ja vlejnë, janë produkte made in Italy, që kanë cilësinë të garantuar. Brill Grilli është për yndyrat, për sobat. Ne kemi shpëtuar me këtë produkt. Këtë produkt gjithashtu e përdorin dhe shumë institucione. Po njëjta produkt. Po njëjta. Për ato që duan të porosisin apo të bëjnë bashkëpunime me ne, të më kontaktojnë edhe unë u tregoj hapat si funksionon. Edhe si mund t'i kenë këto produkte që janë vërtet të mrekullueshme, janë shpëtim, lehtësim jete. Ju përshëndes.